të dashur bashkëqytetar, zonja dhe zotëri, 48 orë pas tronditjes së Shqipërisë dhe të mbar botës, nga grabitja e armatosur në mes të ditës në Rinas, pyetjet janë shtuar dhe përgjigjet mungojnë. Edi Rama po mundohet që dështimin e tmerrshëm të policisë dhe qeverisë dhe rënien e shtetit para krimit t'ia faturoj një kompanie private. Si për gjithçka tjetër, fajin e kanë të tjerët. Për çdo vjedhje, për çdo korrupsion, për çdo skandal, ai nuk di gjë, ai nuk mban përgjegjësi, ai asçi e vret mendjen. Mendja e tij është vetëm si të vjedh e të gabis Shqipërinë me oligarkët. Ngjarja e Rinasit nuk është e shkëputur dhe as e vetmja. Ajo është pjesë e grabitjeve tronditëse në të gjithë Shqipërinë, e rrëmbimeve dhe zhdukjeve në Vlorë dhe në qytetet e tjera, e atentateve mafioze anë mban vendit. Grabitjet armatosura në Rinas, grabitjet me armë dhe eksploziv të bankave, bizneseve dhe postave, vrasjet dhe rrëmbimet e biznesmenve, bankierve, kanë filluar me instalimin e Edi Ramës në pushtet. Ato janë prova e pakundërshtueshme se në Shqipëri ligjin e bën krimi dhe jo shteti. Grabitja e armatosur e Rinasit është rënja e shtetit. Një band përfshirë një kriminal të kërkuar ndërkombëtarisht që jeton i lirë në Shqipëri dhe planifikon një aksion tronditës për të grabitur Fas me 10 milion euro në vendin më të ruajtur në Shqipëri, aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Përgjegjës për sigurinë në Rinas, përgjegjës për sigurinë në aeroportin ndërkombëtar dhe kudo është qeveria dhe shteti shqiptar dhe jo kompanitë private. Nëse nuk ka siguri, përgjegjësinë dhe fajin e ka shteti. Në bordin e autoritetit civil, që është përgjegjës për mbikëqyrjen e koncesionarit, është vetë ministri brendshëm. Por ministri nuk ka qëllim dhe as përparësi që të mbrojë qytetarët dhe vendin nga kriminalët, sepse policia në drejtimin e tij ka për qëllim vetëm të ruajë pushtetin e Edi Ramës, duke mbytur popullin me gaz. Vetë Edi Rama ka pranuar publikisht që nuk e ka fare problem që bandat luftojnë në mes qyteteve me njëra tjetrën, se mirë bëjnë. Pra ai as nuk e ndjen për detyrë të zbuloj dhe kap apo parandaloj krimet, qofshin këto edhe përplasje mes bandave. Zonja dhe zotri, 48 orë pas ngjarjes, fakte tronditëse kanë dalë në dritë. Ngjarja mund dhe duhej të ishte parandaluar, nëse do të zbatohej nga policia shtetit dhe ministria brendshme, urdhri i vetë ministrit brendshëm i datës 5 gusht 2018, urdhri numër 130, i cili kërkon që policia shtetit të shoqëroj dhe ruaj transportimin e vlerave monetare mbi shumën 950 milion lek, dhe kërkon pra që jo vetëm të shoqërohet, por të garantohet nga policia shtetit shënimi i çdo ngarkese me para, ndërkohë që asnjë prej elementëve të sigurisë të kërkuar nga ky urdhër nuk ishte vendosur në thasët që mundën të marrin grabicit. Sandër Lesha në deklaratën e tij i bëri bisht një fakt i rëndësishëm dhe nuk i dha përgjigje se si është e mundur që ai, që u etiketua si truri kësaj grabitje të dytë, Admir Murataj, prej 6 vitesh asnjëherë nuk u kap, megjithëse ishte në kërkim, madje arriti sipas tyre të planifikojë dhe ekzekutoj 4 grabitje në arkun kohor të 3 viteve, duke thyer sigurinë kombëtare dhe sfiduar hapur policinë e shtetit. Fakti i dytë që dosja Rinasit ka nxjerrë në dritë është se Edi Rama ka shkelur kushtetutën, duke emruar General Sandër Leshin. Në thyrjet nenit 167 kushtetutës, kryetar të këshillit drejtues të aviacionit civil.
Kjo shkelje e hapur e ligjit e ka vendosur Sandra Leshajn në këtë detyrë që para grabitjes së parë të Rinasit, thënë ndryshe, në ndrejtimin e Këshillit të Aviacionit Civil të Republikës Shqipërisë nga Sandra Leshaj, aeroporti i Rinasit nuk është grabitur një herë, por dy herë. Së treti, kompania private e sigurimit, që merr 5 euro nga çdo qytetar që kalon Rinas, por nuk siguron asgjë, dhe që nuk përmendet nga qeveritarët, i ka dështuar në mbrojtjen e sigurisë në çdo lloj grabitje, figuron të jetë në bashkëpronësi të një prej njerëzve më të afërt të Edi Ramës dhe Partisë Socialiste, avokatit Partisë Socialiste Eno Bushi, i njohur për qytetarët, edhe si avokati i Giorgio Riformatos, pilotit italian që orëzua me avionin plot me drogë në Divjak në vitin 2015. Ndërkohë që bashkëshortja e Eno Bushit, Joana Bushi, është drejtoresh e Agjencisë Nacionale të Trafikut Ajror dhe para kësaj drejtore kabinetit e Belinda Ballukut, kur kjo ishte drejtoresh dhe para se të gradohej ministre përgjegjëse për aeroportin e Rinasit. Në vijim të këtyre fakteve, më shumë pytje shtrohen dhe mbeten pa përgjigje, ndërkohë që logoreja e Ramës dhe vardzve ti reket të ambulojt vërtetën me propagandë, me mashtrime. Pse nuk u zbatua urdhri numër 130 i datës 5 gusht 2018 për ruajtjen dhe shoqërimin e parave nga policia? Çfarë përgjegjësie ka kompania e sigurisë aeroportit Rinasit, aksioner të së cilës janë të lidhur ngushtë me Edi Ramën, Belinda Ballukun dhe pilotin e drogës Giorgio Riformato? Pse Sandër Leshaj u emrua në shkelit ligjit kryetar i drejtorisë së aviacionit civil dhe si është e mundur që dy herë gjatë kohës që ai drejtonte këtë bord, aeroporti i Rinasit u grabit nga banda të armatosura? Pse pas përplasjes me policinë, grabicit janë larguar me thas në krah, në këmb, pasi kanë djegur makinat? A janë akoma 10 milion eurot e vjedhura në duart e bandës së shpartaluar? A janë segmentet shtetit dhe të kupolës qeveritare të përfshira dhe përfituese në këtë vjedhje të madhe? A janë shteti dhe organet e rendit përgjegjëse vetëm për paaftësi dhe shkelit ligjit, apo kemi të bëjmë me bashkëpunim e madje me bashkëorganizim direkt të grabitjes nga segmente të këtyre strukturave shtetërore? Me fjalë të tjera, a janë segmente shtetërore apo të policisë njësoj si në rastet e provuara të kultivimit dhe trafikut të drogës, të rekrutimit dhe pagimit nga policia me porosi shtetërore të dëshmitarit rrem Fred Alizoti nga radhë dhe krimit? A janë pra këto struktura bashk organizator direkt të kësaj grabitje? Por aq kohë sa këto pytje dhe shumë tjera do të mbeten pa përgjigje, nuk ka shqiptar të djathtë atë majt të besoj se shteti i inkriminuar i Edi Ramës nuk është jo vetëm përgjegjës, por dhe i përfshirë në këtë vjedhje. Bashkëpunimi me krimin i kësaj qeverie dhe zotësia përcajuar skenarët për bashkët është vërtetuar më shumë se një herë. Kjo dhe vetëm kjo shpjegon edhe nxitimin për të mbuluar këtë aferë të tmerrshme me një tjetër skandal shtetëror, nxjerrjen antikushtetuese të ushtrisë nga gazermat në aeroport, pa shpallur gjendjen e jashtëzakonshme dhe pa autorizim nga kuvendi, siç e kërkon qartë dhe prerë kushtetuta, siç e kërkon qartë dhe prerë ligji për forcat armatosura. Por çfarë është një tjetër krim kushtetues në radhën e shkeljeve të përsëritura, dhunimeve të kushtetutës, e në veçanti në qofë se shërben për të hequr vëmendjen nga vjedhja dhe zhdukja palën gjurëm e 10 milion eurove? Më kotë të presim zbardhjen e krimit. Pyetjet pa përgjigje
nga qeveria e bërë njësh me krimin dhe drejtësia e kapur nga qeveria, sa vinë e shtohen. Kjo, fatkeqësisht, nuk përbën më lajmë. Kjo qeveri dhe ky kryeministër e grabisin çdo ditë këtë vend dhe qytetarët e këtij vendi me forma e mënyra të ndryshme. Grabitja në aeroport është vetëm një për këtyre reformave. Ndaj zgjidhja e vetme për të ndalur grabitje si kjo e rinasit dhe shkatrimin total të sigurisë publike dhe kombëtare. Zgjidhja e vetme për të ndalur grabitjen e përditshme të shqiptarëve. Zgjidhja e vetme për të zbardhur dhe çuar para drejtësisë të gjithë fajtorët përgjegjës nga i pari tek i fundit. Zgjidhja e vetme, pa cilën e keqja vetëm do të vazhdoj të thellohet siç është thelluar, nuk është më as tek shteti i rënë, as tek policia, vegël barbare kundër qytetarëve të pafajshëm dhe pul e lagur para kriminalëve, as te prokuroria e kapur për të mbylluar aferat e tmerrshme korruptive. Zgjidhja e vetme tani është në dorën e sovranit. Është në dorën e popullit, është në duart tuaja, të dashur bashkëqytetar, që të bashkohemi pavarësisht çdo dallimi dhe të ngrihemi më fuqishëm se kurrë për të rikthyer kushtetutën, ligjin, rendin dhe sigurinë, pa të cilën askush nuk është i sigurt në shtëpinë e tij. Çlirimi i vendit nga qeverisja me krimin dhe për krimin është sot emergjencë kombëtare, emergjencë e çdo familje dhe çdo shqiptari patriot dhe të ndershëm. Faleminderit.